A është më mirë ti jesh besimtar i pasur apo ti jesh i varfër? Disa thonë se Allahu e do besimtarin të jetë i fortë. Prandaj është më mirë të kemi më shumë. Kurse të tjerë thonë që shumica e njerëzve të mirë kanë qenë të varfër. Ndaj varfëria të bën të devotshëm. Cila është më e mira? Kur lexojmë jetën e profetit alayhis salam dhe të sahabëve, shohim që ata kanë jetuar në vështirësi të mëdha. Por në anën tjetër shohim edhe disa sahabë me pasuri të jashtëzakonshme për kohën, me të cilën ata ndihmuan edhe muslimanë të tjerë, si për shembull Osman bin Affani, Abdulrahman bin Aufi e të tjerë. Allahu qoftë i kënaqur me ta. Nërsa lexojmë Kur'anin, gjejmë edhe mes profetëve ndryshime të tilla. Për shembull, në një anë na rrëfehet historia e profetit Ejub alayhis salam, që dergjej në shtrat dhe ishte i varfër. Dhe në anën tjetër na rrëfehet profeti Sulejman alayhis salam me një pasuri e pushtet gati të pakufishëm. Ndërkohë, Allahu i lavdron të dy këta pejgamber në të njëjtën formë, duke i cilësuar prej njerëzve më të lartë. Në vargjet e Kuranit del mjaft qartë që pasuria dhe varfëria janë forma të ndryshme të sprovave të Allahut. Është e gabuar të mendohet që Allahu është i kënaqur me ata që kanë dhe i pakënaqur me ata që nuk kanë, apo anasjelltas. Prandaj në vetvete, pasuria apo varfëria nuk duhet konsideruar si mirësi apo fatkeqësi. Ndoshta sipas vendit, varfëria mund të jetë një nga të mirat më të mëdha që Zoti i ka falur njerëzit. Nëse Zoti të sprovon me varfëri, të durosh dhe të mos ankohesh është virtyt. E nëse të sprovon me pasuri, virtyti është që të shkosh në ndihmë nevojtarve. Profeti alayhis salatu wassalam vetë zgjodhi të jetë profet që u shërbente njerëzve, dhe kjo është e rëndësishme. Të jesh afër njerëzve. Ai, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam, e pati parapëlqyer në mënyrë të vullnetshme varfërinë. A nuk dëshiron që bota të mbetet atyre dhe përjetësia të na mbetet neve? Me këto fjalë i që drejtuar ai Omerit të nderuar. Edhe vetë Omer radiallahu anhu, kohën kur pasurinë e botës derdheshin në thesarin e shtetit të tij, pati jetuar si një njeri i varfër, duke marrë një rrogë vetëm sa të mbante frymën. Nga ana tjetër, njeriu mund të fitojë pasuri, po për sa kohë ajo nuk ia ndryshon atij personalitetin dhe nuk i depërton në zemër, nuk ka problem. Përdorimi i saj në rrugën e Zotit bëhet shkak për lehtësimin e vështirësive dhe të tjerëve, dhe me këtë njeriu fiton kënaqësinë e Zotit. Sekreti është t'jesh i kënaqur me Zotin, me ato që ai të ka dhënë ty deri tani, por kjo gjithsesi nuk të pengon që të përpiqesh për më shumë.